A do të rikthehet sërish i ftohti? Surprizat e motit për ditët e nesërme, ja çfarë pritet që të ndodhë. Duke filluar gradualisht nga dita e nesërme, mbi vendin tonë depërtojnë masa ajrore relativisht të paqëndrueshme dhe të lagështa. Në këtë mënyrë, moti parashikohet me kthjellime, por nuk do të mungojnë edhe alternime vranësirash mesatare e hera-herës deri të të dendura në të gjithë territorin. Era do të frymë drejtim jug-perëndim, veri-perëndim me shpejtësi mesatare deri në 6 metër për sekond, duke bërë që valzimi në detet Adriatik dhe Jon të jetë i ulët i forcës një ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore -2 deri në 12 gradë Celsius, në zonat e ulta -2 deri në 18 gradë Celsius dhe në zonat bregdetare nga 6 deri në 18 gradë Celsius.